Përshëndetje të nderuar miqtë e ABC News, do të njemi tani me parashikimin e motit përsa i përket kontinentit e Europian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Si pas më të valbe, Europa qëndrore si dhe veriu i kontinentit e Europian do të dominohen nga këthjellime dhe vranësia të lehta, ndërko jugu si dhe lindja do të parashikime me vranësia të dëndura, reshe shiu dhe dëbore. Do të njemi tani me parashikimin e motit përsa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Si pas më të valve dhe sot Shqipëria do të vijojë në kushtet të paqëndrueshme atmosferike me reshje shiu me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv. Reshje dëbore do të kemi në zonat e thella malore, parashikohet që pas dita për kryesisht mbrëmje të përmirësojë gradualisht kushtet atmosferike duke bërë një pauzë të reshjeve. Temperaturat e ajrit ndërkohë do të ulen orë të para të mëngjesit dhe në mesditë duke u luhatur kështu nga -3, -4 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 13 gradë Celsius kryesisht në zonat e ulta në mesditë. Era do të vijojë të fryejë lehtë dhe mesatare, me shpejtësi deri në 40 km në orë dhe drejtim veriore e verilindore. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dalgëzim 3 deri në 4 ballë. Ky pra ishte dhe moti për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Evropës. Bashkëmirëpafshim. Shqipëria sot. Europa sot.